Demokratja Kamala Harris dhe Republikani Donald Trump ndodhen sot në Karolinën e Veriut për të siguruar mbështetjen në shtetin kyç juglindor, vetëm 3 ditë përpara zgjedhjeve presidenciale të së martës në SBA. Kjo do të jetë dita e katërt radhazi që zëvendës presidentja Harris dhe ish presidenti Trump vizitojnë të njëjtin shtet në të njëjtën ditë, duke nënvizuar rëndësinë kritike të 7 shteteve që pritet të vendosin fatin e garës, e cila, sipas sondazheve të opinionit, duket e barabartë. Më shumë se 70 milion amerikanë tashmë kanë votuar sipas laboratorit të zgjedhjeve në Universitetin e Floridas, një numër më i ulët se ritmi rekord i votimit të hershëm në vitin 2020 gjatë pandemisë së COVID-19, por që gjithsesi tregon një nivel të lartë të entuziazmit të votuesve. E shtuna shënon gjithashtu ditën e fundit të votimit të hershëm në Karolinën e Veriut, ku mbi 3.8 milion persona kanë votuar, ndërkohë që pjesët perëndimore të shtetit ende po rikuperohen nga përmbytjet vdekjeprurëse të shkaktuara nga uragani Helen. Harris planifikon një paraqitje së bashku me yllin e rokut John Bon Jovi në Charlotte, qyteti më i madh në Karolinën e Veriut, i cili ndan vendin e dytë me Georgian për nga rëndësia mes shteteve vendimtare. Secili prej tyre ka 16 vota në kolegjin zgjedhor, ku duhen 270 vota për të siguruar presidencën. Karolina e Veriut mbështeti Trumpin në vitin 2020, por zgjodhi një guvernator demokrat në të njëjtën ditë, duke u dhënë shpresë të dy partive.